Ola Arela, gëzuar Krishtlindjet. Ju solli gja babagjyshi këtë vit, are? Qofse jo, ja ku ardha unë për ju. Ore, me qëra llafi, ky babagjyshi s'ma ka sjell xhevairin akoma mu. Ma ka rëmby që vjet. Apo jo, ore, xhevair? O babagjysh, o, që po ban, la? Por ti bës, bjere xhevairin këtu urgjent, ere, se ti shkula mu steqet. Nejse, xhuxh me kapuç, 50.000 lek ora, me happy ending, tope peme, dy cop i mi leke la, bajame që bajnë twerk, janë bajamet e Kiqo sto emret. Kiqo Lamaj është ai që ka yke Big Bardhi e la. Por zotin e madh, ashu e ka emrin e vërtet. Hape ke gjendja civile, to vdekshin gjithë. Ai nuk e ka emrin Kristi, ai e ka Kiço. Kristi është ai që ka bërë bugaqë mbretin. Ky tjetri këndon ta dhava. Kuca nere mi halesh. Iqe, iqe, Kiço. Çorapet veshme, 3000 lek, qymyr për kalamajt e shpif, 0 lek, varet nga sjellja emret. Tashi e la, i lejmi qik to edhe bajmi qik muhabet. I keni angër kokrat e rrushit poshtë tavolinës e la? Mos u lodhni kot, beqar do ju gjej edhe ky vit. Ore po ky Kiço, e ke parasysh, është këngëtar tallavaje, këndona për dasma, a si japin ai pjat buktit, edhe sigur tek qofte e la, i patate, i salckosi, ore, po kalamajt jashtë shtetit, për shembull, e kanë që babagjyshit i vejnë i biskot, i qumësh, edhe i han ky natën. Po në Elbasan e la, si e kanë kalamajt, me ballakume dhe me valle la? Hajde la, se do flasim. Maj dritaren hap këtë vit, se ka me kalu nga ju, ta hajna i fet ballkava. Në të mira e gëzime, unë bleshin për kujtime. Mos harro të ndezësh lajmet si ti futa bajamet. Qysh e ka ajo e frate? Nejse, gëzuar e la. Baj subscribe Kristin YouTube.